Përshëndetje, shqipe, dhe birë. Përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhët sot, shqipe, në ka gaming, se që të ma ka pro gamingi. E ki këto ndëgjuse. Që të gamingi. Mirë se erdhët, shqipe, se të kena me bo një Viva la pizzeria, la pizzeria la Abazaj. Kena me bo, shqipe, një pizza të shtëpis. Po ma shini edhe këtë kecelën. Ta më jam bo si si kuzhinier. Po, kështu që, shqipe, ta ulon të sot ko me shku në kuzhinë, edhe ko me bo, shqipe, një pizza për një person. Nekse, ko me pas edhe që ato që kanë me jetë për qasoj, që ko mi bo mami për vetë ose në kush tjetër i familjes. Mirë, po unë po du vesh për vete, ja kom bo, dhe me thonë, një porcion, ja kom do për vete, kështu që keni me po tash, ku ko me gatu, shqipe, pizza shtëpije, jo pizza të pizzerisë në për vende që i hani ju, ose mi bo që i bëjnë ata, apo thëmë, unë së muj mushti me ta, unë nuk di, shqipe, me gatu, amo qëtë video jam të këshyrë me bo një varë gatinja, apo kuptani. Ja ku vesh edhe qëtë kicelën, shqipe, shpeshini, ma dha mami, tha veshe ma mirë, atë. Ta më ndukur si italiano, kërkato kena me bo një pizza matë. Nis me pizza, shqipe, që ku i kena, që tu, shqipe, është djathi, dhe më thonë, i kum la duhet, kështu që mos më nënë që nesën, që, shqipe, është djathi, është bio, një djath shumë i mirë, i kum qitë që të do dhe i kena këtë salsën e domatesh këtu, do më thonë, është bio, është shumë e mirë, do më thonë, që shtu qysh po du unë me bon, qysh ju thash. Do më thonë, shqipe, qysh e dini, unë po do me bo vetë për shefi, adhe nuk jam, unë nuk di, shqipe, në kuzhinë shumë, po kam qef qëtë video me bo normal një pizza kështu, për shefi tem, qysh di unë. Ta, shqipe, po shkojna këtu, ky është brumi, këto, shqipe, unë nuk e kum bo unë, këto e kam marru mami, se unë nuk di me nxonë, se s'jam femën. Tash e kena këto që këtu. Tash duhet nduket me thollu apo me ç'është gjë. Okej. Tash e kapu, kështu. Oh, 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 qa kuka, qa po hej kanë femnat. Aha, qështu, ha? O mirë, tani me kapu. Qështu gata? Okej. E pse nuk po thollohet kjo me? Ah, qa po hej kanë femnat, bre. Ah, ja u lumsha, bre. Qështu, shqipe, që, uap. E. Tash edhe knena, po i fort më kuka ky kështu. Pasha zotën s'kuka edhe bash let me asi brumin. Amo që, ja ka nis masi mush edhe me dorë më do këto, ha? Apo, qështu që? E bojnë edhe pak, shqipe, kështu se mos ta prishi. Nuk e di, shqipe, po e kum bon, diqysh. Këta, shqipe, është pizza shtëpiake, dhe me thonë, nuk janë kështu sikur që që bëjnë në për pizzeria, se unë s'jam aty s'pune, vetëm pizza shtëpiake, që di unë, që që e kum po mamin ose dikën tjetër. Ta, shqipe, kena me marr edhe kena me qitë këtu, dhe me thonë, të kjo, vesh pak, dhe me thonë, kështu, ta qes më njerë qëtu. Ta, shqipe, vetëm kena me qu deri të fumi këtu, qështu. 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 Mami, shqipe, që po më shek ajer që nuk pe bëj mirë, po thot uf, u. Besoj, shqipe, që është mirë. Shikoni që të bon. Do me thonë, vesh rrethet për me nejt pak ma e qut kështu përpjet. Kështu që shesh, shqipe, pizza. Do me thonë, brumi. Tash këtu vetëm kena mja qit këta far zarzavotësh që janë. Salsën e domatës, shqipe, që është bio, do me thonë, salsë domatësh, shumë i mirë. Edhe i qesmi, do me thonë, që tu në një tro, edhe pak qështu, edhe pak, edhe janë nismi, do me thonë, me e shtrinj qështu, edhe qështu ja bojna. Unë e për veti, shqipe, këtë salsën domatësh e pëlqej, amo këtu në pizza më do këtë zban shumë e shumë me të pru, është edhe pak po do, do me thonë, qëtu, si qështu dyqysh, palla, shqipe, tash për di këta që bëjnë pizza, sa shtirë mujnë me pas, kështu mësohet njeri, shqipe. Besoj që është mirë, shqipe. Pizza shtëpie, be. Vetëm për një person, vetëm për vete jam të bo, shqipe. Dhe bo vesh për vete. Okej, besoj që është mirë. Ta, shqipe, kena edhe mishin, që është mish bio, do me thonë 100% i lupës, mish bio, edhe e kum qitë pak mish sa për vete, edhe se kum pas që vesh vetë me bo pizza. Edhe, shqipe, marrë me mishin, edhe i qes me, ka dal ka pak ka pak, pak anej, pak nej, do me thonë, unë që si pizza çdo herë, shqipe, o. Adin, e kum po mamin që shi bojke, edhe jem mësu tash edhe vet, gjonë që ko me knoq grën teme kur të më shaja që po bëjnë që si. Do me thonë, thjesht i qitë një, shqipe, që është dan janë një knej ka pak, që shto, adin. Do me thonë, pak anej, pak nej, edhe pak qëtu që shpo shihet. Super, do të thonë besoj që është mirë. Shqipe e kena kry, qatë qysh e kum bon, tash shqipe e marrë me këton kryesur. Mirë po unë shqipe gjithmonë, para se me qitë djathë gjithmonë ja bëjnë. Nuk e di shqipe më falni që po bëjnë qështu është, normal nuk ko me ongër, këtë nuk ko me ongër, ama shumë e ko marak qështu djathë me qitë. Edhe mami gjithë sarë po e ke vinë shqipe të që prita shqipe kërkaj. Ta shqipe do me thonë i vjen kryesorja, po me në djathë, edhe i qesë me qipë shqipe kapa kapa. Edhe një qesë mi rrethet për me mush, pasaj këne kamesi, apet rrethet. Unë e shqipe djathën e pëlqej shumë, kështu që besoj që to ko me e mush me djathë. Kum ble plot kësi kese djathë që ose nuk mjafton i qes për sëri. Dhe me thonë thjesht kena me e mush me djathë. Edhe pak që të në skaj, qështu, sepse ta ulon të po dan shqipe një picë të mirë me bon. Edhe pak që ne, edhe besoj që është mirë. Ta shqipe do me thonë, i qesmi edhe kësi oregano. Ish pak, këta më do këtë duhet qështu kapa kapa, apo? Do me thonë, qështu i qesmi, qështu. Sa për me i dhonë pak erë. Shilu! E ta shqipe pizza është gati, do me thonë këtë është perfekt, pizza jeme. Kështu që tash vesh me shtin furr. Edhe e fus me furr, do me thonë. Tam sa ka nis, do me thonë djathi me u shkrin, shikone sa bukur po duket. Sa është shumë e nxehtë furra. Shikone shqipe, oh my god, men s'po pres me këshyrë se që shko mu kona. 15 minutes later. Do me thonë shqipe kanë kalu diku 15 minuta më me thonë, unë e shkova anë e kesh të pi diçka, një sak edhe tash për këshyrë me au pjek. Tash, au pas ka pjek shqipe, a pasha njerë, këshyrne, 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 këshyrne shqipe, këshyrne, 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 këshyrne far picë, ma shpejt. Okej, ufa, këshyrne shqipe, okej, që shqipe, e qitam, thejna pak, më ka qellu që ke drosa vogël shqipe, se tash vetëm e prejna, do me thonë, e prejna drejt, qështu, qështu e këshyrëm edhe njerë, që, që që shu prej, tash e kthejna edhe ka una tjetër, qështu, do me thonë, ja bojna, që ku ka ro djathi këtu, kështu, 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 kështu në shqip, kështu ku ka ro djathi, kështu, krejt që ky djath, edhe njerë qështu, edhe njerë që tu shqip edhe besoj që është gati, që, e kum për krejt, jem djeg pak qëtu, po, s'ka lidhje, që, pizza është gati, shqipe vesh me shtingu i tash. Njam, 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 njam. Kështu në shqipe edhe njerë, më kallzoni shqipe që shpjo duket në komente, ju lutem inshallah s'ka në koment të thonë e keqe. Kush, kujt jo pëlqen shqipe muj mi u bon që si. Tash ta provoj shqipe une, kum qitë që të në Coca-Cola dhe kësi olive me ongër. Okej, tash shqipe do me thoni na ul për me ongër. Okej, tash shqipe na ul, kështu tash në Coca-Cola se shkon me kësi me i nyrën pak djathet. Mami shqipe të më kështu në kontë më kështu. Po shqipe, olive shqipe. Oh, më falë. Edhe do të bismillah, me bo. Bismillah. Gjithmonë. Ta kop me shqipe, oho, këshyrë shqipe. Këshyrë, këshyrë. Këshyrë. Këshyrë shqipe, çfarë djathi. Ta lajna që të pallomën që tu. Ta hop me i këton. Oh. Sa fort që. Ta kapokat që na i kanë bon qështu që po lidhen shqipe, këshyrë. Apo ka edhe në Kosovë Shqipëri që po lidhen këta kapokat, kështu, s'un pe ikish me një, nuk e di këtu po. Atër shqipe s'po upëm ko edhe fe këshyrë me pizzën e taulontë që shumë, hajde me të mira. Pasha zotin shqipe, jo që është pizza jeme. Shumë e mirë, pasha Allahun. Arsyeja pse shqipe po e kum po qështu po më pëlqen është se mami i bën qështu. Unë to e pa qysh i bën. Edhe thjesht që. Pasha zotin nuk është që e kum po unë shumë e mirë, pa më kënaqi krejt. E di shqipe sa është ma mirë apo ma bukur, ma gentlemanski me ongër me pirun edhe me thik. Edhe në mirë po pizza shqipe e ka ato të vetën që e ka për si trakënç. A unë që është, a i muj me prej me thik, po na i na mësu qështu atë me ongër. Këna. 15 minutes later. Pasha zotin jam knaq të hongër shqipe. Valla pizza ma të mirë një teme s'kom pos. E kum hongër shqipe krejt. Jam knaq, jam shkrin krejt, Coca-Cola krejt e poshtë ma ka qu pizza shumë e mirë. S'kum mujt krejt me hongër, po thjesht kum hongër ma shumë se, sa me thonë, ma shumë se gjys. Kështu që shqipe në qoftë se ju ka dokë edhe ju e mirë, a muni krejt me më komentu në komente qysh pju dokë që ajo pizza. Edhe dine shqipe se mami jem i bon pizzat ma të mira, muj me thonë Kosovë, seriozisht. Tash nuk është se çdo kush thot pizza e apo buka e nonës është më e mira. E di. Amo, e, me të vërtetë e bon shumë të mirë. Kështu që shqipe më kallzoni komente qysh ju ka dok, like, comment, subscribe, edhe mirë pafshim.